Numri rasteve të paraqitura në repartin paliativ të Spitalit Rejonal të Shkodrës ka një ulje, një fakt të tillë pohon onkologja Daniela Bega, ajo thekson se ndryshe nga numri paraqitjeve, për konsulte të ndryshme ka një rritje të rasteve. Në gjatësinë së verës, numri rasteve që janë paraqitur në kujdesin paliativ është vërej që ka një ulje. Më tepër janë paraqitur rastet që kanë nevojë për një konsult, më tepër jo për rastet e sepse pacientët që janë që marrin kujdesin paliativ, fakti që gjatësinë së verës dhe temperaturave është një faktor që ndikon përkesh në gjendjen e tyre shëndetësore. Kështu që numri i rasteve që paraqiten gjatë 3 muajve të verës vjet rreshtja ka një ulje. Ajo shton se në këtë repart janë dy shërbime që i ofrohen qytetarëve. Këtu faktikisht janë dy shërbime, është dhe pjesa e onkologjisë, pra ku pacientët e cilët janë diagnostikuar me tumore dhe marrin atë trajtimin e veçantë me kimioterapi, janë edhe pacientët që marrin shërbimin e kujdesit paliativ. Pra, trajtohen të dy këto grupe pacientësh. Dhe për sa i përket numrit të rasteve, nuk është se është vënë ndonjë rritje, pothuajse është një lloj si në muajt e kaluar. Onkologja e Spitalit Rejonal të Shkodrës kërkon evitimin e daljeve në diell dhe bën të ditur se moshat më të prekura janë ato pas moshës 50 vjeç.